Bëritja e dozave të reja të vaksinës anti-Covid AstraZeneca ka bërë që në qytetin e Shkodrës të nisë vaksinimi me dozat e dyta për arsimtarët, të cilët disa javë më parë kishin marrë dozën e parë të kësaj vaksine. Krye vaksinatori në drejtorinë rajonale të shëndetit në Shkodër apelon të gjithë arsimtarët që kanë marrë dozën e parë që të paraqiten për të marrë të dytën, ndërsa nga verifikimi i situatës ka rezultuar se efektet anësore të kësaj vaksine kanë qenë të vogla deri në mesatare, por pa probleme serioze për shëndetin. Normalisht ne dim që janë vaksinuar rreth 1200 arsimtarë. Procesi po ecur mjaft mirë. Kemi pas efekte anësore shumë të vogla ose mesatare që normalisht kanë kaluar pas disa ditë. Efekte anësore, domethënë me temperaturë të lehtë, me dhimbje koke, me skuqje në vendin e aplikimit. Kto normalisht. Ndërkohë në Shkodër po vijon vaksinimi masiv i popullatës me dozat e para me vaksinën ruse, si dhe me atë Pfizer për ato persona që rekomandohen nga mjeku.